vdekjet nuk janë fundi gjithçkaje. Ju do thoni, po çfarë kompetenca keni ju që flisni për vdekjen? A mund t'jeni ndonjë mjek i specializuar, patolog, ose gjeti ju? Jo. Shiko, unë nga jeta kam kaluar shumë përvoja dhe kurioziteti im si një psikolog i ri në skenë është pikërisht i fokusuar mbi studimin e vdekjes. Kur them studimin e vdekjes, e kam fjalën për periudha dhe fazat që kalojnë personat gjatë gjithë jetës, duke ndërtuar përvoja, eksperienca, ngjarje të caktuara, profesione të shumëfishta, lënë veprimtari të pashlyeshme dhe në fund vdesin. Dhe për disa kjo është pakuptimsi, për nihilistët po flas. Persona që besojnë se gjithë jeta është e pakuptimt, është rastësore, por jo. Gjitha këto përvoja që kemi kaluar janë të regjistruara në kuantumin e trurit ton, pra në proceset tona të kujtesës. Dhe në momentin kur ne vdesim, gjejmë paqe me këto kujtime, sepse kemi lënë gjëra të rëndësishme në jetë. Pasardhësit tanë, kujtimet tona të bukura të jetës, dhe për çudi, në ato momente, nga rastet që kam dëgjuar dhe kam parë, kur personi është në fazën e një vdekje të mundshme, përjeton hapje shpirtërore. Kur them hapje shpirtërore, ndoshta nuk tingëlloj shkencor në këtë rast, por ndihet në harmoni të plot me paqen spirituale të shpirtit të tij apo shpirtit të saj. Dhe të afrin kur e rrethojnë personin e vdekur, e bëjnë personin, konkretisht personin që është në fazën e fundit të jetës, e bëjnë personin të ndihet krejtësisht i plotësuar, i përmbushur. Por a përfundon këtu misioni teolog e fetar? Ka një këndvështim tjetër, unë si një shkencëtar i ri në skenë, unë mendoj që ajo energji kuantike e trurit nuk zhduket ku rëndëruar. Vdes personi mund tjetë i konsumuar, mund të kundërmoj erë këto teorirat të ndryshme që i dëgjoj, që janë kësish materialiste, jo. Pas dhekës, unë mendoj që ka diçka tjetër akoma më të bukur.